Një vit nga vrasja e Marvi Mihalit, 19 vjeçari të ekzekutuar me thik pranë stadiumit Dinamo, ku mes disa rënjve pati përplasje fizike për karikuesin e një celulari. Dosja ka përfunduar në gjykatë me akuzën e vrasjes me paramendim për 4 të dyshuar, Devi Eugen Bitraj, si dhe Kridens dhe Marcel Alla. Asnjë nga të dyshuarit e këtij krimi, si të arrestuarit Bitraj, si personat në kërkim Alla, nuk ishin të pranishëm në seancë, por u përfaqësuan nga avokatët. Të vendosur në distancë, mes tyre qëndruan edhe familjarët e viktimës Marvi Mihali edhe të autorëve të dyshuar. Seanca e parë gjyqësore në këtë proces nisi me kërkesën për gjykim të shkurtuar paraqitur nga dy të arrestuarit, Devi dhe Eugen Bitraj, ndërsa gjykata e rrëzoi kërkesën me argumentin se gjykimi i posaçëm do të bëhej pengesë për një hetim të plot të ngjarjes. Gjykata thonë se kjo çështje nuk mund të zgjidhet në procedurën e gjykimit të shkurtuar. Prova të nevojshme t'i anonshtrohet debatit gjyqësor dhe përpasoj nuk mund të diskutohet më veçimi çështjes nëse për katër pandehurit do të gjykohet në procedurën e gjykimit të zakonshëm. Në qoftë se s'ka kërkime të tjera paraprake, gjykata deklaron të hapur shqyrtimin gjyqësor, fton prokurorin të lexojë kërkesën për gjykim. Kundër gjykimit të shkurtuar u shprehën edhe familjarët e Marvi Mihalit, të cilët ndoqën procesin si palë dëmtuar. Prej më shumë se një viti prokuroria e Tiranës ka hetuar këtë vrasje duke bërë dhe ndryshim akuze edhe zëvendësim prokurori. Fillimisht këtë dosje hetoi prokurori Ertan Lulo, i cili e dërgoi çështjen në gjyqje me akuzën e mos kallëzim krimi për tre të pandehur dhe vrasje për një nga të arrestuarit. Por ishte ndërhyrja e krye prokurores Marku, e cila zëvendësoi prokurorin Lulo me prokurorin Gjergji Tako, i cili dosjen e dërgoi në gjyq me akuzën e vrasjes me paramendim për 4 të pandehurit, ndërsa sqaroi se për këtë dosje po kryen hetime edhe për një person të pestë ende të pa identifikuar.